Punoni me tesha të reja, mos punoni me tesha të vjetra, se boba është më i furri. Kryeministri i investerave e qeveria lë pa kryeministër. Shkas një njeri, me punu njeri, me tesha kat, mos mi u zhyt teshat, veç në ty po shoh po m'doket. U shky ose diçka. Po. Qëto janë. Tash të edhe Gjakovari ja të kanë dhinë që të tesha. Tash u bo shumë trend monstera. Në mund 6 muaj, një vjet i ndrojnë. Sikur teshat njerëz i ndrojnë edhe monsterat janë qashtu. Të shtëpia Kozakut, që model e kisha. Pse a kishe preferu qëtë model? Se Omega Lux. Nuk jem të hi në shpi të re që kam ardhë për lustera me ble lustera, po nuk i dihet se që shkojnë senet. Unë e kom një që kryeministër ka veç shteti, po për që ka kryeministër edhe për ndriçime, për lustera, po së në Gjakovë për një, kështu që hajdeni me mu dhe kështu nëse qa kom zbulu sot, çfarë kryeministër e kom zbulu. Përshëndetje, unë jam Bleran Poja, kryeministri i ndriçimit. Bleranda, po na tregon që sa kohë u bo që merresh me ndriçim? Të mos se 15 vite Po. punoj me këtë lami. Edhe sa vjeçar ke qenë kur ke fillu? 13 vjeçar ku punu te kjo firma të qela, Mm, si i vogël me vllavin, dal ka dalë tu punu, kena marrë zanat, edhe tash jemi bo profesionist. Të ma nuk unë e vështirë, amo dhe më mund sot e paguat, Po. ja vlen. Sa ka qenë krah për ty vlla në fillimet e tua? Gjithmonë i vëkon për njërin tjetrin. Gjithmonë, se na jemi rritë dhe më vonë, veç unë aja dhe mama. Edhe gjithmonë jemi konë bashkë. Po neve u konë shkugjuro, dhe më vonë, pi jena konë në shkollë, pi shkollës jena shku, jena ardhë dhe më vonë këtu në punë. Kena punu, po dhe mas shkollës o fjela, derisa e kujmë këtë shkollën, atëherë janë nisë më rërë plot që duhet me punu. Edhe jemi kënaqur. Po atëherë na kum vetëm frymësor, në më në punë, si më dolën në terren, derisa u bom, neve jemi tash gjithka. Ti e bë punën shumë ma veçantë se sa ndriçuesit e tjerë, nëse muna me quajt qështu. Ka të ardhë ideja me punu në këtë mënyrë, me tesha kat? Ideja, gjithmonë ku po qep vetën, a din krejt se kam qep me majt vetën, une u përshtata me këtë stil, me elegancë, me punë më ka përshtat, edhe thjesht jemi ministrat e kësaj regjimi. Të më në përshpje kur shkej, dhe më thonë, jam si udhës i grupit, se duhet për shembull me ditë çka kena më mëtu, çka me bo, nuk besu, ose ndarë se mos e di çka, a din, s'kan po, po tash mase këto video se ndo bo virale më njohin, edhe kanë besim të une. Çudi ju doke, normal, çudi se me, dhe më thonë me këto tesha, që dhe më thonë nuk po shlyer, nuk po bën. Po. A din, nuk shlyna, jem profesionist tash në këtë lëmë. A të ka ndodhur me tu prish në por tesha? Po, ka raste bi momente, ka. Varë tash që ku të kemi pozicione të ndryshme, e që aty shkon, a din të kja u shky ose diçka, Po. qëto janë. Tash të edhe Gjakovari ja të kanë dhinë që të tesha. Ja, nuk, i bëj për qef. Për qef. Ma i thjeshti jo deri në 5 euro, pi 5 dhe mund deri në çmimet nalt. Për shembull? Ka 1500, 2000, të nalt, varet, tash ka shumë pëlqime, kanë shumë ideja, lipin, tash u bo shumë trend, monstera, në mund 6 muaj, një vjet i ndrojnë. Sikur teshat njerëz i ndrojnë, edhe monsterat janë qashtu. Damona, damon se damona shumë shpejt, për shembull, kush shikon për shembull kon njëri me sa të mbanta, ose ai me flok, ose diçka, pje. Do me thonë të identifikojnë ndryshe. Pje, po. Nëse emrin s'ma din, se të mbanton, ose ai me flok, pjeve më njohin për shembull klientat atëherë, kush u kon, se s'ka tjetër. Kemi mështëri domthon se neve deri në deputet kemi mështëri, këtu shkoj ka artista, ka Artista kush mundet më konë prej artistave? O Zeni, Zeni Tishi, domthon, o kemi Skivin, kemi plot. Kush është dikush që kishe dashur me shku m'ja rregullu ndryshimin? Keto Gjizit. Pse Keto Gjizit? Çka është ajo? Baba Store. Do më thonë po të pëlqej, ka pas ke... Po. Nëse veç e kish pa që të intervistën, edhe pse tash s'po di unë që ka punën e ndriçimit të shtëpia, çka i kishe thonë? E normal se ka, po vetëm një që më vonë një version, sa më kone, si logo, që di që më të shpjegu. Cilit prej fytyrave publike kishe ndoshtë me janë gjitë një luster të shtëpia? Të shtëpia Kozakut, që model e kisha. Pse a kishe preferu qëtë model? Se u mega lux. Mega lux. Mega lux. Një që është aja. Po. E Geto Gjizi tash po më intereson se dhe ajo është bajagi mega lux. Geto Gjizi o pak ma veçan. Ai lëp si bret më konë, ai tjetër. A, ai si mbret, a? E na njën është për këtyre çikave? Tajne, a? E mirë, Dafina më pëlqen. Ka plot artista se më pëlqen pikë. Okej, Dafina Zeqirit po më intereson se aja vetë sa u martu, është aja në të ndrysh në i farë shtëpie, që aja kishe Po, preferu? Një vësër për dhëmë djalit më nuk edhe. Po. Një ka dizajne plot, e kisha propozu. Për mua është shumë e pabesueshme me besu që dikush mundet me punu me tesha të reja, se shumica e zgjedhim një por tesha tepër të vjetra për me punu. Kështu që apo na improvizon se qysh e monton ti një luster me tesha Pa kat. tjetër që. Vazhdojnë. Hajde. Këto Çka s'ni njeri, me punu njeri me tesha kat, mos mi u zhyt teshat, veç në ty po shoh po më duket. A është najkush tjetër në Kosovë që punon si te? Ja, I vetmi, i a? vetmi. Po për qatë ata kanë lënë emrin kryeministër. Normal. Kryeministër i ndriçimit. Masi e që aty prej që aty, po du me ta bo edhe një pytje. Sa ke çmimi që ati lusterit që e propozove për Geto Gjizin e për Kozakun? Jenë 1300, kove 1800. A ja kishe qu kështu pa pare aty ne? Po ja vlen. Qa që është dihet Gjakovari me një herë nalët me në një herë. Punoni me tesha të reja, mos punoni me tesha të vjetra, se boba është më i fortë.